Ministri i Tregut janar duhet të mrinë edhe 15 të tjerë, me që rast shpresojmë të lëshojmë në qarkullim, do me thonë atëherë, 30 autobusit e parë, në linjën 4 dhe në linjën 3. Kështu pati deklaruar kryetari Ameti gjatë prezantimit të 15 autobusve të rinj të kryeqytetit. Pavarësisht se shtën se autobus të rinj të kryeqytetit do të jenë në shërbim të qytetarëve në javën e fundit të janarit, ende qytetarët vazhdojnë të qarkullojnë me autobuset e vjetër të kryeqytetit. Për nxënës është më keq, nëse lëshohen është më mirë për nxënës. I shodha i binë edhe ata tjertë, se zdo sen është maj mire, edhe nuk e ndo të ambientin. Por këtë autobus nuk dhe të hyjë në funksion të paktën edhe tre javë, pasi që aktualisht është duke u bërë trajnimi vozitësve të rinë. Si pas nën kryetarit të Prishtinës Zardan Sejdiu, tashmë ka arritur edhe kontingenti i dyti autobusve. Për të operu me autobus 3, duhet bërë një trajnim, gjë që ka të dy javë prej që ka ardhë transhi i pari pas më të autobusve jemi duke e ba. Pra jo vetëm trajnim në ngasje të autobusve, po dhe në mirë mbajtje. Krejt kjo kërkam pak kohë dhe punë. Dhe në anën tjetër gjithashtu kemi qenë të interesuar që të vendosim që të gjithë 30 autobuset në qarkullim. Jam shumë optimist që gjatë javës 2 të shkurtit, eventualisht fillim javës 3 të shkurtit, 30 autobusët që i kemi tash në dispozicion do t'jene në qarkullim. Nën kryetari Sejdiu tha se shumë shpejt do të nisin punimet për renovimin e stacioneve aktuale në kryeqytet, shtoj se do të kete dhe ndryshim të çmimit të biletave. Punët po vazhdojnë edhe në renovimin e garajës trafikut urban. Kemi fillu edhe me trajtimin e pritoreve, pra po dojmë që gjatë pram verës, në deri në fillim të verës, gjitha pritoret, pra aty ku pritet autobusit, jenë të ndrë tjera, treja. Shtetarët do të kemë bileta 90 minutëshe, ditore, javore, mujore dhe vjetore. 21 autobuset e tjerë pritet të arrijnë në kryeqytet në fillim të muajit prill.